بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falënderime dhe lavdrime tona i takojnë Allahut fuqiplot, atë falenderojmë vetëm për këtë ndihmë dhe falje kërkojmë, ndërsa salavatet tona e dërgojmë pejgamberit tonë Muhammedin alayhis salam. Paqja dhe mëshira e Allahut qofë mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që pasuan dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pa dyshim se Allah nga ka dhonë nimetet shumëta, begatit shumëta, dhe nimetet e tina jenë të panumërta, po nimetet dhe begatia ma e madhe që e kemi na, është islam, udhëzimi, hidajeti, se po mës deshte, ose po mës deshte mshira, rahmeti Allah, po mës deshte vullneti i tina, na nuk do të ishëm besimtar, na nuk do të ishëm musliman. Po ka qenë dëshirë dhe vullneti i Allahut që na të jemi besimtarë dhe të përkasim këti besimi, të përkasim kësaj feje, kësaj dini, i vetëmi din, e vetëmi a feje pranume të Allahu, ashtë që shvetë Allahu e ka përshruin Kurani familjarë, ku thëtë, inë në dine, indë Allahim, Islam, thëtë feje e vetëme e pranume të Allahu është Islami. Gjdo besimi këtë, gjdo të rillimi këtë, gjdo imaginate këtë, gjdo rrit tjetër që nuk i përket kësa i feje, dhe mund është e refuzume, dhe si e tilë është e këtë, e këtë është e Allahu fuqiplot, po e këtë është edhe në këtë dunja, për ata begatia dhe nimeti maj madhe që Allah neve në e ka dhonë këtë islam, këtë fejtë që e kemi me cilën burëmi, me cilën dhe mund burëmi, nimetet e Allahut janë panumërta, po nimeti më i madh është Islami. Me këtë dinë që Allahu na ka nderuar, nuk është qëllimi që ta ulim kokën pse jemi besimtar musliman, po në jetën ku nuk është qëllimi që ta qojmë ta ngrisim kokën dhe të rrehëm gjyks dhe me një mallësi se jemi musliman, po në jetën ku Allahu na ka mësuar që në jetën ku as mos ta ulim kokën tonë në atë mënyrë që të tjetë, të se tjetë më në logaritë neve, si kur se jemi diska tjetër e jo njerëz, më në logaritë tjetë që nuk jemi dhe më në kun në tokë të bukës si shprehemi na, po me të vërtetë Allahu na ka nderu me këtë islam, na ka bota atil që të mburëmi me ta, dhe na ka bota atil që krenarin dhe lumëturin, qofë shpirtërore dhe qofë materiale e gjojmi në këtë islam, sepse ai njeri i cili e kërkën dikon krenarin, jashtë a islamit, Allahu ka me përullën këtë dënja. Pra ta Omer, radiallahu anhu, thët një fjallë të madhe, thët Allahu na ka nderu me islam. Kudë që e kërkojmë të diko tjetër krenarin, thët Allahu ka me na pështruve. Kudë që e kërkojmë krenarin dikon tjetër, thët Allahu ka me na pështruve. Dërsa në mburemi që jemi besimtar, mburemi që adhurujmë Allahun ja, nuk i shëqërujmë atina asgjo, mburëm dhe jemi krenar me këtë besim që Allah nga ka dëlluhe prej miliona njerëzve që Allah i ka kryuhe. Atje plët të ndi si ndu se adhërujnë lopën vend zotit. Dërsa jahudit atje adhërujnë dikën tjetër vend zotit, duke i thonë u zejrit se është djali Allahot. Të krishtërë të më përgjësi kryqalit e adhërujnë dikën vend zotit, sepse i mveshin Allahot që ka djali dhe i mveshin Allahot që ka grue. Dërsa Allah është i pasër për i gjdëm veshje që janë veshin qafirat për besimtarët. Për ata ne adhurujmë Allah një, i cili është i pa fillim, është i pa mbarim, ati i lutëm, ati i drejtohemi, na nuk shkojmë që të rëthejhemi në gjeshëm si kushtë shkojnë të tjetë, të popat e tyne, ose të priftat e tyne mënyrë që t'ja falin gjunahët atyne, po na i drejtohemi Allahot një, pa kur farë në dërmjetësuësi. I drejtohemi ati për halët tona, i drejtohemi ati për derë të tona, sepse të gjithë njerëzit janë barabar për Allahot. Për ata ma e mira dhe nimet i begatia ma e madhe që Allah në kanë ndëruhe, është për islam që i kemi dhe cilit i takujemi. Sepse pas mështë kishë dhe desh për hamë Allahu fuqiplot më në drejtue, në do të ishëm të humbë. Për ata besimtarit duhet një jetë krenar me islamin e tina, iman e tina, besimin e tina. Jo mështini e të zani që është besimtar, sa dhe që jetën të tukat e qafira për besimtarve.
Për i tili duhet jetë krenar me islamin e tina, sepse përshohëm sot luftat që përbohën qoftë ato luftat psikologike, qoftë në përmedia tona, gjithherë të u shantazhue, gjithherë të u sulmue, gjithherë të u ofendue, islami që me të vërtet e dim që fema e pastët, fema e përgjithshme, fema e bagatshme, fema e pasën, feje cilja dhe më hëmë ka dhe ka kujti jep, sepse ai fukareja është fukareja nuk mundet me vana tina të pasnit, dërsa kjo islam është madhështor dhe përfiq dhe gjo. Për ata jura si shka anë Allahum kërën, el jo me ekmel të dinekum vë etmem të alikum nirmeti i raditu lëkum në islam e dina, thët me dëvërtet thët për juve, për sosa, dini, fejn, islami dhe zgjodha për juve si besim, dhe ma në që është një kompletuun. Sepse disa besime tira të kota që me dëvërtet mbretrojnë dhe jam prezente së dhe kësa i dite, të tila të ndojnë, do më honë shtetin prej fes, të tila të ndojnë individin prej anës materiale fizike. Dërsa Allahu prej njeriut ka kërkue edhe anën shpirtërore që ta fuqizën, ta ripërtrin, ta ushqen, për edhe njëri të nku nuk e kalon edhe anën materiale, anën fizike që ta lenonash. Po ka kërkue që të dyja, ta ketë një barazpesh mes të dyjave dhe që ta rinjë knatësi në Allahot këtë dunja dhe në botën tjetër. Ky islami joni i cili në mësën se qka është e mirë, qka është e keqe. Ky islami cili në mësën se qka lejohet, qka ndalohet. Ky islami cili në sjellë mirësi të panumërta, sa dhe që në mundohë me i numruë mirësit e islami ti dini që Allah në i ka vanjë në të shumëta. Ky islami është pashë për vetën tonë, është pashë për familje tona, pashë. Dhe më për shtetin pashë dhe për shtetë të tira. Ky islam e drejtësi, i cili në mësën drejtësin, në mësën drejtën, në mësën hakun e tjetrit, në mësën hakun e prindit, në mësën hakun e vladit, në mësën hakun e bashortës. Ky islam është i cili ka përfshijë dhe gjo. Nuk është besim i kotë dhe trillim sikur se kanë trilluë të tirët që e kanë ndërtuë dhe regulluë dhe themeluë fejnë tyre, basë qefët dhe ideve tyre, po është islam i cili përfshin çdo sen, është katalogi njeriut. Ai që dënë me jetu në këtë dynja, ai që dënë me jetu në këtë dynja i lumëtën, dhe një i të nko që Allah më konë i knasjen me ta, dhe ditën e gjykimi më dalë faqe barë me ta, duhet ta një këtë islam. Sepse mos njohja islamit ka njëherë në bënd që të reguhemi indiferent dhe i tina. Dërsa njerëzit që e njofin dhe e din, dhe i mësoj mësimet e tina, gjithër janë ma afer, edhe praktikës, gjithër janë ma afer edhe zbatimi tina. Dërsa njerëzit që nuk e njofin janë gjithër lërgë tina. Gjithë njeri besimi tjetër është në gjendje, ndështë në gjendje më në spjegue për besimin e kohë tina. Dërsa mas faktin e musliman dim për islamin të tërë. Mas faktin e musliman dim për islamin të tërë. E që duhet më mësue për ta. Duhet më ndëgjue për ta. Duhet më ledzue për ta. Për mënyrë që më mësue dhe me praktikue, që mi afrua këtë zemë dhe tjerve. Sepse njerëzit janë në humbje. Njerëzit janë në humbje, dërsa i vetëmi islami i shpëtën në këtë dunja dhe në botën tjetër, kur dalëm para Allahut më dhonë lëgarit. Me të vërtet kjo islam, që thamë sjell drejtësi, sjell pas, sjell harmoni në familje, sjell regull, në shtetë, sepse të mësën aje që është e shrejotja kur njëherë nuk ka më bojë jotja. Ndalen ato që nuk të kënë ty, që nuk e ke fitu me njërë stane. Një i të nkohet mësën dhe të edukën se qëfar forme duhet rritet individi, qëfar forme duhet jetoj dhe në qëfar forme dhe mund duhet vdes. Ky islam në mësën lidhjen e fort që duhet të kemi me Allahën. Sepse njeri nëse ka lidhjen e ti në të këput me Allahën fuqiplot, i tili nuk e din qka shpresën. Kur kryet në sejtë dhe nuk e qëtë i tili, nuk e di ku shpresën. Kur i tili nuk ka agjeru, nuk ka kryu për fariti fetar, as obligim me cilë në Allah në ka ngarguhe, nuk e di aj ku shpresën. Dhe pe kujt me marë shpërblimin aj ditën e gjykimit. Dhe pe kujt me lypaj. Për që ta që denjani ditën e gjykimit dhe ta kërkëj shpërblimin, dhe ta kërkëj shpërblimin për kën ka punuhe. Nëse ke punuhe për hitë Allah dhe për Allahën, ti do ta kërkoj shpejtina, por nëse ke punuar për dikonin tjetër, nuk e punuar për Allahun, ai ka nevojë me kërkuar prej Allahut e ku po kërkon ti prej krijesës. Për ata i cili domoni ka lidhje të forta me Allahun,
i tile meriton shpërblimin e Allahut në botën tjetër. Me të vërtetë ky Islam tham na mëson gjithçka. Po mas fakti muslimanët dhe njëherë për përsëriti kanë johëri rrëth tyne. E që na duhet i kthehemi, dëmon islamit burimora si soj që që kanë pas dëmon të parë të unë, cilë të kanë zbatu dëmonën tokë dhe i kanë sjellë lulëzim njerëzimit në përgjësi bas të islamit të unë, sepse kanë njëherë fotografia për i ndryshohet. Thama herët për i qarqeve ndryshme, me qëllim që të imazhi islamit fliqet. E si do mës do mën të përëndim këtu ku jeni edhe ju, edhe në botën tjetët pa marë për asyush të ku. Gjithër mënohën që ta zhveshin islamin pre asaj natyrë shmëri saj, duke gjuën ta. Dërsa pëngjes ka njerë nea jemi vetë si musliman, sepse ka njerë na vjen marë më paracit për atyre që jemi besimtar. Marë na vjen për atyre më paracit që jemi musliman. Ata jenë në krizë, jenë krizë familjare, nuk kam familje, ata jenë në krizë do më në shpirtërore, knatësit e kësoj dynjajet e gjitha i kanë shijuë, dërsa njo ju ka mungu dhe i mungën atyne, është knatësia shpirtërore kër i lidhë me Allahën, dërsa ne e kemi ato, për sa jemi të e përjetuë këto, sa jemi të e përjetuë në vetën tënë, sa jemi të e mësuë do më në këtë islam në vetën tënë, sa jemi të ja mësuë i këtë islam fëmive tënë e vladve tënë, sa jemi të jam mësu dhe më në familje dhe tona këtë islam me cilin Allah në kanë grit neve. Për arsye se vetë Allah në Koran ka thamë nëse kërkënit diko tjetër dhe nuk ka fetë pranume për përsh islamit dhe nëse kërkënit diko tjetër dhe të humbeni. Edhe në këtë dynja, edhe në botën tjetër dhe tjetë delimi dhimshëm. Për ata këtë islam ka nevoj njeri që të mësën. Këtë islam ka njeri që t'i kthehet burimeve, kryesore t'i dinit, në mënyrë që ti mëson, në mënyrë që ti praktikon në jetën e tina. Pra ta thash ku islam është i madhë, sepse i vetëmi sistem i cili i regulon raportet mes krijesave, dhe i vetëmi sistem i cili i regulon raportet mes krijuesit dhe individet, është islami. Pra ta na kemi nevoj që ti kthehem ti islamit mirëfillt, ashtu që ishë Allahu na ka mësue dhe pejgamberi jon ka porosit që të mësuhet. Sepse pak podimi për ta, pastaj edhe praktika është e pak. Sepse sa do që dimi për ta ma shumë, edhe praktika është me e fort. Aji që i falë 5 vaktet e dim, pëse duhet me i falë 5 vaktet. Aji që i agjerën e dim, pëse duhet të agjerëj. Aji që duhet më panë në gjemi e dim, pëse duhet të shkoj 5 rënditjet. Pse e din se qëfar peshe ka, e din se qëfar shpërblimit mal ka, dhe një i të nkodën më dalë faqepar prej kësaj dynjaje. Dërsa njeri që të ka imanin të aklit besimin e dëbë në Allah, i tili neglizhën i badetet, i tili neglizhën gjemil, i tili neglizhën ku flitet fjale Allah dhe fjale pejgamberit a.s. Pra ta kemi nevoj këtë islami cili është burim i të mirave të kësaj dynja e dhe ahiretit, kemi nevoj që të mësëm këtë islami me cilin Allah në kanë grit në mesin e popu i vetir, kemi nevoj që të këthemi këti islami të mësëm në vetën tonë, t'ja mësojmë familjeve tona, t'ja mësojmë rrethet venit ku jetojmë, në mënyrë që edhe ta të përjetojnë një pjesë dhe onë t'i islami, me cilë në Allah në i ka zdrit ftyrat këtë dynja, dhe dhe t'na i zdrit ftyrat dhe ma në botën tjetër. E lusëm Allah më fëgjiblot, që t'na bëmë bëja tyre që me të vërtet e praktikojmë këtë islam, jetojmë i me ta, dhe e zgjellëm sistem tjetës tonë. Sistem tjetës, jo veshë në gjami, se zitin shprej gjami, s'ma nuk i musliman. Më kam musliman në gjemi, më kam musliman në rrugë, më kam musliman në punë, më kam musliman në shtëpitane, më kam musliman me evlat tu, më kam musliman me bashkëshortën tane, më kam musliman me prindet tu, më kam musliman me evlat tu, më kam musliman me farefisin tënë. Sistemin islamik e zgjellë formë dëmonë tjetës tane, jo sistem tjetër, jo sisteme tjera cilat në imponohë në edhe gjithë ditë. E për to kemë lënë llogari, nëse kemi refuzu këto tonën, për cilën Allah nga kanë ngritë dhe ndërruë, dhe njëjë të nko nga ka uzuë. E lusëm Allah nga zëmët nga fërësënë në dinë në tina, alhamdulillahi, rabbil alamin.